Ma si kon raste na jo vetëm te unë. Ai mund më duhet çdo njëri, jo vetëm. Po, ka raste shumë që kanë ndodhur. Ai ka duhet sikoj os kundra te, po për shembull opinion jo, jo. Atë ka gjujt me. Ai ka qenë entuziast, njeriu në atë moment e ka një veten mirë ku ta diunë shka, po ndoshta e ka bëu edhe pija si fermenta alkooli. Për një moment e ka nxjerrë revolën dhe ka kërcësit lart. Nalt, po. Po edhe atje në stubat e betonit ka nxon plumi dhe ka kthim karo. Po është interesant që në ato momente që më ka ra plumi, beso që asë që e kom një. A e nalt? Jo, hiç asë që më nalt, këm vazhdu kongën, tek ma vone këm vrejt, që krahu për shkon të poshme, që ka kri, hop, filloj krahon me qu, nalë nuk shkon, atëherë setër në kom hap, e kom po që gjaku ka fillu me, thater, s'kom pas shka, ata njës kërë kam po gjaku, jenë prek shumë. Mi po me kom të mija, kom shku në, spitale, jenë mundu me nxjerë më ato mjetet e veta, por pa u operacion nuk ka vështirë se plumbi që është i... Dëmë që gjithë të po, i topet kështu që e përdorin, është shumë e rezikshme se sa plumbi që të bjenë direkt, se ka e kërë të bjenë direkt, plumbi delë te për te dhe... Shka e që shqetë atë dhe jetë për të shkot. Ba kjo që është që këthejet kështu është pak ma, ma e rezikshme, mirë po ndodhë këto momente, e kom dhonë mesazhin tim që nuk është mirë në vende publike.